Përshëndetje të dashur miq, unë jam Blerina dhe ky është Blokonomi. Siç jeni njohur me projektin tonë të radhës Forti ndër Fortin, një iniciativë që ndërmarr nga Woodward Albania dhe Blokonomi.pl. Ne ndajmë çdo të mërkurë dhe çdo të shtunë me ju, histori suksesi, dështime, iniciativa të ndërmarra nga sipërmarrës të ndryshëm dhe në këtë podcast tonë të radhës, që është podcasti joni 11, kemi të ftuar dy sipërmarrës të cilët janë pjesë e listës, pra pjesë e nominimeve të Fortin ndër Fortin. Unë përpara se të prezantoj secilin prej tyre, ju bëmë dije që nominimet vazhdojnë deri në fund të nëntor të 2021, ndaj nëse ju jeni njihni një sipërmarrës dhe doni ta ndani atë me ne, mund të klikoni në blogun në blokonomi.pl, pra në websajtin ton dhe të nominoni sipërmarrësin tuaj. Thën kjo, unë do doja të ftoja dhe të falenderoja që kam pranuar ftesën ton, dy sipërmarrësit e radhës që janë Ardita, të ftoja sipërmarrësen Ardita Gjesi, Rosley Home. Përshëndetje Ardita, faleminderit që ke pranuar ftesën ton. Përshëndetje Blerin, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. E gjitha jona kënaqësia. Sipërmarrësi i dytë në panelin e ditës së sotme është Dean Çela, themeluesi Akademi.pl. Faleminderit Dean që ke pranuar ftesën ton. Faleminderit. Unë të doja të nisem një pyetje për sa i përket historisë si përmarrjes tuaj, si ka nisur, ka qenë një nevojë tregut, e mendoni ndo njërë që do ishe në fushën e si përmarrjes, apo është diçka që kuptua gjatë rrugëtimit? Ta nisim e Dean? Po, faleminderit. Po, unë në fakt gjithmonë kam dashur fushën e si përmarrjes, kam punuar për një vit në një korporatë në Angli, dhe ishte viti që unë vendosa që nuk do të punoj përsëri për një korporat më, kështu që erdha në Shqipëri për të bërë këtë biznesin. Në mars 2020 kishim çfarë quhet një MVP, minimum viable product, pra një mini platform me një disa video që të përvuar konceptin ton. Shkuam te Ministria e Arsimit, por për fatin ton të mirë ai produkt ishte më shumë kërkesë në atë periudhë prej pandemisë, dhe më pas ndoqëm një linjë që për shkak mund ta kishim ndjekë edhe në Amerikë dhe në Angli, që shpesh herë nuk funksionon në Shqipëri. Po neve na qelloi fati që ta merrnim si tuaj financim, se një startup kërkon financim në Amerikë dhe në Angli, këtë financim të japin investitorët, por neve për fatin tonë të mirë që ky projekt kërkoi me ngulm gjatë pandemisë, e morëm këtë financimin në formë donacioneve, kështu që kemi ngrit goxha donacione pa dhënë asnjë përqindje të kompanisë, kështu që kjo është një gjë e mirë që ndodhi. Por për të përgjigjur, po unë gjithmonë kam dashur rrugën e sipërmarrjes, por fiks çfarë nuk e di, po gjithmonë do. Për të folur për akademi.al, ishte rastësi fakti që ju e nisët pak përpara pandemisë dhe ishte fiks ajo të qenit fati një fillestari, në të po e them gjithmonë në thonjza këtë që ti u ndodhe në momentin e dur, në kohën e dur dhe fiks atëherë ku pandemia e shmangu ato kontakti midis në auditore, midis mësimdhënësit dhe auditorit dhe fiks akademi.al u gjendë aty. Po, ishte gjë fati i madh. Ne unë kisha nisur një 6 muaj para këtë lloj projekti për të bërë, si thua, video mësime falas që çdo kush mund të ndjeki. Qëllimi është, si thua, barazim në arsim, se ne kemi disa mësues që janë shumë të mirë. Shumica këtyre mësuesve ndoshta janë në shkolla private dhe kemi disa mësues në shkolla publike që janë gjë të mirë, por për shkak të numrit kufizuar, disa nxënës ngelen me mësues, për shkak që atyre nuk i pëlqen, kështu që qëllimi ishte të merrnim këta mësues më të mirë kudo që ishin, të vendosnim online që të gjithë nxënësit kishin akses të barabartë. Pra, ishte gjithmonë ky elementi që ne do të suportoheshim me një palë tret, për shkak se është falas. Por pastaj pandemia na dha këtë dritaren, platforma ime, domethënë ditën e saj të parë, ra kisha 6 muaj që ndërtoja. Ditën e parë u regjistruan 100 veta ra, domethënë nuk ishte aq e thjesht, nuk ndodhi se imagjino, u desh rreth një vit në të ndërtonin një platformë më të fuqishme të bënim këto videot, po patjetër na dha një oportunitet shumë të mirë, pastaj ne e kapëm dhe vepruam shumë shpejt që quhet për të menduar një model të ri biznesi që mund ta ekzekutonin gjatë pandemisë. Ne kishim modelin tonë që hajde marrim një klasë, gjyre një zysh, po kjo normalisht nuk mund të ndodhte më, sepse shkollat u mbyllën, gjithë ishin nëpër shtëpira. Por pastaj bëm regjistrimin nga shtëpia me screen record, u deshin disa lloj gjërash të reja për të ecur përpara. E kuptoj. Më sa herë që ti e duke folur për akademi.pl, më kalojnë parasysh Udemy,
edX, Coursera, nuk e di nëse i ke pasur në mendje kur e krijove një, të themi, një platformë të tillë që flet shqip. Po, në fakt, tani që jam këtu në Harvard, i kam takuar të gjithë këto CEO-t që përmendën, për shembull, CEO-n e edX, e takova për një javë, është profesor në MIT. Harvard dhe MIT-a ka një kontratë që ne mund të marrim lëndë nga shkolla njëri tjetrit. CEO-n e Coursera-s e kemi takuar në një klasë këtë të Khan Academy, patjetër që kam pas si tu është në vizion. E Është kuptoj. pa të ngjashëm për anë. E kuptoj. Ardita, si e nisi ti si përmarrjen? Edhe na tregon dhe pak më shumë mbi historikun kur ka nisur, sa vite janë në treg. Okay, ne kemi historinë pak më gjatë, po e Roslyn Home është kështu e freskët fare. Tani Roslyn Home është pjesë e kompanisë tonë, e cila është themeluar nga prindit e mi 92-shin, në një bunker, që ne jemi fëmijë si përmarrësish, kështu full force. Dhe jam shumë krenare për ta se bunkeri ekziston aty akoma në fshatin e lindjes tim. Edhe Roslyn Home faktikisht ka qenë një projekt që unë kisha që student, isha nuk pëlqente mënyra se si këta bënin biznes, nuk pëlqen mënyra se si industria mobilive vazhdon të bëjë biznes Shqipëri. Ata janë thellësisht ngulitur në marrjen e masave për mobiljet vogla, mobiljet mëdha. Edhe kjo më shqetësonte sepse shkonte shumë kohë dhe kosto në ecë jake, në marrjen e një porosie që nuk kishte peshë për kompaninë dhe mendova që shikoj se ne duhet të krijojmë koleksionet tona siç bën të gjithë bota, sepse kjo na merrte shumë kohë dhe nuk kishim kohë për të kriju. Ndërkohë që ne kishim potenciale, Shqipëria ka shumë mundësi për të kriju, dhe më dukej absurde që një industri mos kishte kriju. Ndaj kur u ktheva nga Italia në 2010-ën, mbaj mend që atëherë këta skiconin me dorë, i kam skanuar gjitha skicat e po diun sa kishin ruajtur këta 10 viteve të fundit, dhe aty kam filluar duke u lumtur se çfarë mund nxirre nga historiku i kompanisë. Pra, ideja Roslin daton shumë herë, është shumë hershëm, edhe është regjistruar si trademark në 2018. Logon e kam bërë në 2015, që është kështu slow sepse ndodhte gjithmonë diçka dhe problemi është kur ti je pjesë e një biznesi familjar në cek shumë në LinkedIn të pjesën e biznesi familjar që ti duhet hysh aty shumë slow, sepse e para duhet të respektosh themelusit, sepse ata janë vetë si përmarës edhe një si përmarës është shumë vështirë ti vi një supermarket tjetër dhe ti mbi vendoset apo ti ndërhyjnë projektet e veta. Kështu kjo ishte një supermarket brenda asaj ekzistueses. Derisa ndodhi pandemia Do dhe flas ne vendosëm do po, flasim pak më vonë, se janë disa challenge që pandemia ishte një challenge me vetëm. Kam vetëm një pyetje Ardit. A kishte ndonjë konflikt brezash në vizionin e sipërmarrjes midis teje dhe themeluesit e biznesit që prindërit e tu në mos gaboj në këtë rast, në momentin që ti ndërhyre dhe fillove të sillje ato ndryshimet që patjetër që koha donte që ti sillte ndryshme si komplet rebrandimin apo edhe akrimin e një database-i? më shumë se konflikt brezash, do të qojmë tamam konflikt mendësie të funksionimit të industrisë, sepse nuk është se unë e kisha vetëm me prindrit e mi, unë e kisha me gjithë ata cilë punonin industri dhe cilë vazhdojnë punojnë me të njëtë njërë, që është tamam konflikti i mendësisë punës se sa i brezave, sepse ata mund të kuptonin shumë mirë se ti kishe të drejtë apo e gjithë pjesa tjetër e botës funksionon kështu. Mirë po ishin gjithë dhe po ti pyesësh të tani janë bindur që kjo nuk përshtatet me Shqipërinë, sepse Shqipëria kështu funksionon. Dhe nga këtu, do të shtyi gjithmonë ky realizimi, derisa vendosëm në fund okay, do ta bëjmë. Sepse nuk kishte mundur ti bindje për ta bërë nëse nuk e bëje. Që kjo është rruga më e mirë për ti bindur ti e bën dhe pastaj ata do fillojnë të binden. Dhe ne këtë zgjodhëm bëjmë si. Ato projekte tuaja vazhdojnë akoma të bëhen në paper base apo ka ndryshuar diçka në Jo, industrinë e mobiljeve? nuk bën ashtu, po aty ishte tamam, le të themi, unë nuk jam designer, nuk kam studiu biznes, si që ta është administrim biznes, dhe më duhet ta kuptoja se si ata projektoni, që ata në paper base ishte sepse
kishte industria, kaq ishte mundësia e personat formuar, pastaj kompania ishte në Lezhë dhe nuk kishte akoma trendi në 2010 një këtyre arkitektëve cilët sot merren kështu shumë gjëra me interior, me arredime. Akoma nuk kemi furniture designers, do më thënë jemi shumë largë, kështu që kemi po, do. Por jo, bënë... tani po me kompjuter. As nuk e vë në dyshim. Faktikisht pyetja ime radhës lidhet me ato sfidat tuaja që nga fillimi që ju mendoni se ju kanë bërë më të fortë, ju kanë bërë të ndryshoni produktin ose shërbimin që aktualisht jeni duke ofruar. Jam shumë e sigurt që kur nis në ditën 0 ose në ditën 1 që ti do i futesh asaj industri, futesh me një lloj produkti tjetër dhe me kalimin e kohës ti e përshtat në bazat nevojave të tregut. Kështu që dean si ishin ato sfidat e para të nisjes këtu, dua që dhe të vendos përpara edhe sfidën e 2020-s që kanë mendimin që për juve ishte oportunitet. Po, një nga sfidat ishte pa tjetër që si mund të marim një platform dhe të bëjmë një shkallë kombëtare. Ajo ishte një nga sfidat tona më të mëdha. Ne sot që flasim, aty janë 500.000 përdorues. Po për të vajtur atje ishte një sfidë shumë e madhe, se përveç faktit që janë 500.000 përdorues, janë edhe 1.300 shkolla, pra duhet të mendoni një arkitekturë që lejonte 1.300 shkolla publike, se cila shkolla publike të kishte mësuesit e vet, drejtorët e vet, dhe pastaj se cili mësues të kishte për shembull 10 klasat e veta, që jepte mësim koreale çdo ditë, ndërkohë lejonte transferimin e materialeve për nxënësit, pra gjithë kjo arkitektura ishte shumë e vështirë. Sidomos për faktin e shpejtësisë, që çdo gjë neve na kërkoheshte shpejt, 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 për shembull, qoftë unë do ta lançoja me 14 shtator, që ishte dita e parë e shkollës, do quheshe një dështim shumë i madh nga ana jonë, edhe pse ne kishim vetëm 2-3 muaj që po ndërtonim infrastrukturën e re, kështu që kjo ishte një sfidë shumë e madhe. Është gjë tjetër të bësh një faqe në WordPress për shembull, të kesh 1000 përdorues, siç e kisha menduar unë, edhe 1000 video, edhe është gjë tjetër që të kesh një platformë me 500.000 përdorues, edhe me 17.000 video. Ajo ishte një problem shumë i madh. Pastaj edhe Covidi solli shumë probleme, për shembull, si do të bënim këto xhirime, se nuk mund të kishim aftësira fizike, duhet të bënim duhet t'i alternonin. Tani, ato ishin sfidat gjatë Covidit, që fatmirësisht dolin mirë. Por tani, mbas Covidit është që ky produkt po përdorin nga 500.000 veta falas. Si mund t'ja mbushësh mendjen këtyre njerëzve që të paguajnë diçka. Kur ti ki dhe, si të thuash, vëmendja politike nga ky problem, më e vështirë edhe për të ngritur fonde për shumë nga të huajt, që janë fondet më të donën e vetëmja mundësi që ne të monetizojemi në këto është në këto fondet e huaja, kështu që kjo është një sfidë si mund ta kthejmë me pagesë disa kurse. Një gjë që po bëjmë tani është një marketplace që shumë veta mund të vinë të shesin kurse të tyre dhe ne, me që ne kemi përdorusit, ata kanë kontentin. Po kjo është një sfidë, më tregu i Shqipërisë shumë i vogël, ta themi. Ne duhet ta krijojmë një si treg, pastaj ta kapim, se ky nuk ekziston si treg fare që të blesh një kurs online për shkak të kartë krediti, se ekziston si treg. Kjo është një sfidë për të në Shqipëri për momentin. E kuptoj, faktikisht unë do të fokusosh edhe pak më shumë tek facilitetet që ju dhanë të dy palëve që ishin përdoruesit të platformës, sidomos për atë treg që ju të themi e gjetët gati, thonë kjo në thonjza, sepse më shumë e sigurt që ju është dashur shumë punë për ta krijuar dhe për të vërtetuar që jeni më të mirët për ta ndërmarr teaching online pjesën e gjatë kohës së pandemisë në 14 shtator. A ishte e vështirë që studentët ose nxënësit dhe mësuesit të mësoheshin me platformën? E si e zgjidhët ju apo ishte institucioni që ju ndërmjetësoi dhe ju kontraktoi ato që ta zgjidhte problemin e të themi lehtësimit për të mësuar se si ta përdorni platformën. Po, në fakt, kjo është se un tani po merrem me një projekt. Nuk do të thotë të ri, por kjo është problemi i ri që duhet të zgjidh, sepse ka vështirësi për të përdorur këtë platformë. Gjëja e parë që ne bëm është kur po ndërtonim platformën, ta bënim shumë të ngjashme me Facebookun. Unë e dija që për shkak të shumica mësuesve në Shqipëri dinë ta përdorin Facebookun. Kështu që nëse dhe platforma do ishte aq e thjeshtë për dorën sa Facebooku, do ishte me sukses. Kështu që kjo është gjëja e parë që ne bëm, po të hysh aty brenda është shumë user friendly. Ne për shkakun në universitet e kemi përdorur lloj-lloj për platformash. Por kjo është veçanërisht shumë e thjeshtë për të përdorur. Është pak e ngjashme me Google Classroom. Kështu që kjo është një gjë që ne bëm shumë thjeshtë në përdorim. Një mësues po ta lësh aty, thjesht nga që ka përdorur Facebookun ditë regjistrohet vetë, është nuk shumë e vështirë. Por kemi edhe shumë video që i mëson, manuale trajnimi, kemi shumë nga këto. Pastaj në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit bëm një si tip strategjie,
që këto 1300 shkolla që do përdorin platformën, se cili do kishte një person përgjegjës që ishte në shumicën e rasteve profesori i IT-së. Ne trajnonim këtë profesor IT-e, ky ishte përgjegjës për të trajnuar për shkakun 20 mësuesit të shkollës. Dhe ne kështu i masnim edhe sa nxënës sa shpejt po futim mësuesit. Ne shkuam nga 0 në 300.000 përdorues për 2 muaj, kështu që kjo u bë shumë në mënyrë eficiente. Ne kontaktonim me këta, i thoshim ju keni këto 20 mësues, keni 3 ditë kohë të trajnoni, pastaj ne i masnim sa nga këto ishin regjistruar, u bë një proces shumë i shpejtë, domethënë me këto. Edhe kështu ka funksionuar. Ne trajnonim disa njerëz kyç, këta trajnonin mësuesit e tjerë, plus që ne kishim një trajnim për shumë një orë në ditë për 4 javë rresht, që gjithë mund të futeshin, ishin tip webinari. Bëm disa gjëra nga këto, por thjesht ajo që ministria na lejoi që të kishim të kontakte me kaq shumë profesorë dhe mësues, na lejoi që të ta bëjmë kaq shpejt. E kuptoj. Shumë interesante. Unë të doja vetëm të pyesja pa kaluar dhe tek Ardita të pyesja që nëse do të jepet mundësia të ktheheshë në kohë, çfarë do bëjë ndryshe me platformën në 4 shtator ose pak para 4 shtator. Që nëse do isha këtë mbrapa në kohë. Ta. Me shumë mundësi do isha fokusuar më shumë të funksionalitetet që do të monetizonin se sa thjesht të bëjë diçka thjesht për pandeminë. Mm. Ky produkti është 100% i bërë për të lejuar mësimin gjatë pandemisë. Shumë e vështirë që ta monetizojmë ne, domethënë se thjesht çdo gjë që kemi bërë falas, po përdoret nga 1300 shkolla falas, që është shumë gjë e mirë domethënë për si mision, ne zgjidhim një gjë, ne zgjidhim një hall shumë të madh. Edhe sidomos tani që jam këtu, jam po vlerësohet shumë kjo gjë, po merr edhe më shumë vëmendje. Kështu që bëmi një gjë shumë të mirë, por po të kthesha mbrapa me kohë, ndoshta do kisha pak më mendje që si mund ta kthej këtë biznes më shumë se sa ajde po e bëj këtë gjë komplet falas. Gjithsesi ju brand awareness e keni bërë në treg, kështu që kam mendimin që do jetë e vështirë, por nuk do jetë e pamundur për ta kthyer në business model të qëndrueshëm afatmesëm. Kështu që Ardit, cili ka qenë sfidat e tua që nga fillimi? Do doja të përfshija edhe këtu pandemin pastaj. Okej, okay, nga fillimi tani ne është historisht shumë e gjatë, kështu në basë nuk duhet të shkojmë nga fillimi fare, po për ne me biznes me të ingritur në Shqipëri, po jam migruar asnjëherë. I cili ka target vetëm tregun shqiptar me gjitha kushtet ekonomike, politike, sociale Shqipëri, dhe më ndje që e cërja një biznes është tamam si ato rajet e zemë shu lartë poshtë. Dhe është shumë e vështirë, si të mos të mbash një biznes i cili vitin tjetër do bëjt 30 vjeç, që është i rritur, do me thënë. Sfida më e madhe, si të mos kone Covid që është mbyllja. 32 muaj mbyllur për prodhimin, ka qenë komplet fatale. Nuk e di nëse personalisht kam kalu ndonjëherë periudhë më të vështirë, sepse nuk patëm mbështetjen e cila pritej, nga që normalisht konsideroshim të bizneset më të mëdha dhe nuk u mbështetëm, por ndërkohë mbyllëm, u detyruam të mbylleshim. Edhe kjo na dha një goditje shumë të madhe vjet. Dhe përpos kësaj pastaj vendosëm të merrim guximin edhe transferoheshim, që i dhuruam vetes dhe një muaj tjetër pa punë. Edhe mirë po bëm shumë mirë. Transferimi ishte për ku? Ne kishim në fakt dy fabrika. U kthyem në fabrikën e parë, që kemi pas në fshatin ku është themelu biznesi. Pra i u larguam nga rruga kryesore dhe dolëm në rrugën e vjetër nacionale, sepse menduam se është më mirë për shkak se ridimensionoheshim pak, rruga ose superstrada duket sikur është e rrahur, por nuk është e rrahur për tregun tonë, sepse njerëzit, do më të në arritëm, kuptonim gjëra shumë bazike, njerëzit nuk kishin makina të vinin, dhe duket që sharake, por nuk është, dhe realisht ne me spostimin mbrafsh, pra ne dikur i ikëm rrugës nacionale për të mbijetuar dhe dolim në autostrad, të shi jemi këthyre nga autostrada rrugë nacionale, po për të një të nërësye, për të mbijetuar. Okay? Dhe kjo na dha dhe mundësi për të ridimensionuar pak, për të ulur kostot, sepse fabrika ku jemi aktualisht është pak më e vogël, edhe normalisht në një hapësirë pak më të vogël kushton më pak çdo gjë për sa i përket prodhimit. Dhe arritëm t'ja hidhnim. Domethënë nga viti i kaluar kam mësuar që nuk më parashikojmë shumë gjëra për të ardhmen. Patjetër është. Ai business plani është i bukur në letër, por në jetën reale është shumë i përshtatet, ndryshohet.
Duhet të jesh me të vërtet një person me sy hapur për t'ia dalë këtyre vështirësive. Ama kam kuptuar që nuk është dëgjoj e kufizuar as të imagjinata jo, as të mundësit. Kështu që është shumë e rëndësishme të jesh sy hapur në këto lloj situata. Shumë besoj se pandemia pas tërmetit, si industria ndërtimit dhe mobiljeve kishte edhe tërmetin pak para pandemisë, kështu ne ishim komplet goditur nga gjitha anët. Është shumë e vështirë të mbijetojë nëse nuk do bëjmë ndryshimin. Dhe këtu vendosen pastaj të hapnim përfundimisht Roslyn Home me produktet cilat ne kishim kohë po e planifikonim me gjitha, thamë okay, tani ta mbledhim dhe të fillojmë ta bëjmë, sepse nuk kam kuptim çka është marrësh masa për raftë kputësh, për krevate. Duke u spostuar në një treg tjetër, praktikisht me industrinë tuaj në Mosgaboj, të pak nga hulumtimet që kanë bërë, ka pasur një rritje të produktit bazë që ju punoni që është druri. Pati rritje të çmimeve të inputeve bazë që ju përdorni. Domethënë patët pandemi, patët pjesën e tërmetit, se individët janë më të tentuar të kursejnë në raste dhe ngjarje të pasigurta, rritje dhe rritja e çmimit të lëndës bazë. Si e keni përkthyer ju këtë? Po, si e keni përkthyer këtë tek ai klienti final që është besnik tek ju, blen një nga produkte dhe njihet me një çmim tjetër në pak kohë? Faktikisht është shumë vështirë, ne mundohemi të domethënë gjithë sektori prodhues tani është i ballafaqohet me rritjen e çmimeve. Klienti pak a shumë është koshient, pavarësisht se normalisht nga klientin e marrim gjithmonë presionin për të patur të njëjtin shërbim me të njëjtin çmim, siç ka pasur edhe para 10 vitesh, jo vetëm para 2 vitesh. Ama mundohemi të gjejmë një rrugë të mesme midis le të themi kostove. Nëse ka kosto në lëndë parë, mundohemi të ulim kostet në zërat të tjerë të biznesit për të arritur dhe për të ofruar një çmim i cili ka sens dhe për ne, ka sens dhe për klientin. Dhe përderisa vazhdojmë punojmë, ja hodhëm, sepse shumë miq tan vjet fatkeqësisht e kanë mbyllur një herë mirë aktivitetin e tyre, mendoj se ja kemi arrit. Kuptoj. Por është shumë vështirë, po është shumë vështirë. Më mirë mendja. Pandemia sigurisht disa për bizneset edhe i goditi shumë, sidomos kur kemi të bëjmë me bizneset familjare. Një nga indikatorët mbi të cilët do të bëhet edhe renditja 40 supermarketeve më të suksesshëm do të jetë edhe tregjet e reja ose çfarë është bërë në 2021-shin, me indikator të cilët secili prej supermarketeve dhe ata që na ndjekën do të njihen pak përpara se ne të fillojmë të mbledhim të dhënat për këto indikator. Dhe unë do doja të pyesë se çfarë është bërë tek ju ndryshe në 2021-shin, futen në tregjet e reja, a mundësia për të ofruar ndonjë produkt më të përshtatur, dhe kur flas për 2021-shin, pak a shumë edhe ndonjë vizion për 2022-shin. Dea, në mos gaboj, fillove të na përmendi diçka në lidhje me business model, nëse do doja ta elaboroja më shumë ose të na ndaje planet e tua më gjerë me akademi.al apo edhe të tjera përpos kësaj. Ne fillova, domethënë gjatë verës, që të ndërtonin të e pam që duhet të kryen diçka për të monetizuar, kështu që kemi kryuar një lloj platforme që nuk është më e ngelur për tregun e shqiptar. Kemi ndërtuar një lloj platforme që mund t'ja ofrojmë çdo lloj njeriu. Për shembull, ju jeni shkollë ose shtet ose ministria e arsimit ose distrikt dhe ju duhet pak a shumë një gjë ngjashme. Platforma ka kapacitetin për ta rikopjuar veten me vet, por në vend të kemi 10 për shembull shkolla me 10 platforma të ndryshme, secili paguon programuesit e vet, kostot e veta të serverit, me këtë sistemi që ne kemi ndërtuar është një sistem i vetëm, i ndar për shembull në 10 mini sisteme që kur i akseson me URL, i akseson me URL-n e shkollës. Ai që është pronari i shkollës nuk do të kuptojë që është një sistem. Thjesht e kemi ndërtuar këtë lloj produkti dhe besoj se do ta lançem në maj, e kemi si deadline, në tregun amerikan. Kjo është para shumë. Kjo është për tregu shqiptar, për shkollat e mesme, për universitetet, apo është një diçka që nuk e keni ndarë akoma, se të kush do segmentoni, kur të ofroni këto lëndë, ose kurse online? Po, tani në tregun shqiptar, ne kemi rreth 91% të gjithë përdoruesve shqiptarë. Kështu që këtë treg është i kapur nga ne, nuk mund të bëjmë shumë më shumë gjëra se kaq. Kemi 17.000 video, Khan Academy që është më i madhi në botë ka rreth 12.000 video, kështu që e kemi ezaruar pak a shumë si treg, nuk mund të rritemi më shumë se kaq. Kështu që ky
produkt do shitet për te Shqipëris. Normalisht e mira do ishte për shumë do shkonë një në Kosovë, ase Maqedoni, por me që unë jam në Amerikë, kam fituar një dy kompeticione, kam zyrat të paguara për 4 vjetë këtu. Nuk e di unë ku do jem fix fizikisht, por këtu po hecëm do gjam njërë, kemi dy profesore që po në mdimojnë, që pëse mos të lënë qenë direkt në Amerikë, është pytja. Të shofën, shpesoj që do mundemi të jemi gati në maj, po kjo është planin. Okay, më përqenë shumë vizion juaj për të ardhmen, do më thënë, shofë kanë akademi do ketë një konkurent nga Shqipëria shumë shpejt besoj, uroj për të gjitha. Ardit, në 2021, çfarë ka ndodhur me industrinë tuaj, me biznesin dhe pak a shumë ku jeni për 2022? Atëherë dhe ne, po nga vera, po që në verë kështu e pryqme, vendosëm të krejonim e-commerce-in tonë, kontaktuam kompaninë e cila e ndërtoja të për ne, kemi filluar të hedhim produktet e para, me anti-commerce-it të synoj edhe dëshiroj shumë të mos jetë vetëm një port për firmën tonë, kam filluar të kontaktoj dhe të flasë edhe me zdrukthar tjertë të vegjil, cilët bëjnë produkte shumë të bukra, dhe po shpresoj shumë që aty të arrije dhe të reklamoj dhe produktet e tyre, cilët do doja shumë të uleshim dhe të programonim si pas konceptit punës, pra unë dua të programoj produktin, i cili pastaj do krijojmë një proces porosie që do jetë shumë i shpejt, për ta lejuar se cilin aktor brenda këtij procesi përqendrohet te puna e vet, e të ketë kohë ta bëja të mirë, pra nëse është një punues druri shumë i mirë dhe ka dëshirë të përqendrohet te punimi i drurit dhe nuk ka kohë të merret me klient, un kam dëshirë që platformë të jetë e hapur dhe për ata, tjetë hapur për dizajnatorë, si që janë motra ime, dhe të tjerë të rinë cilët kanë talent, arrinë të projektojnë një produkt dhe në basë të ne me fabrikën tonë, apo me prodhues të tjerë të arrinë të realizojnë. Po këtë verë kemi pasur fatin të marrim përësi dhe të fillojmë të qojmë produktet tonë në Itali, dhe kjo është një dëshirë, sepse ne të mobilerisë vdesim pak për javën e dizajnit të Milanos, që nësë unë sa herë kam vizituar, normalisht automatikisht kam ndruar se një ditë mund të edhe produkti im aty, kështë është një dëshirë çdo kujti cili merret me fushën e vetë të arri aty ku janë më të mirë, kështë edhe fakti që ka kryesisht emigrantët të cilët vinë, u pëlqen cilësia dhe mobilojnë normalisht me një diferencë shmimi që bën sens dhe për ata të marrin përsi për kosë të transporti, dogane, e gjitha, kanë përësitë për shumë mobilim të plot për shpisë, tek ne dhe e kanë marrë dhe kanë montu vetë atje. Do të thënë këto janë gjitha gjëra që më bën të mendoj, edhe më jep dhe çik shpresë për të vazhduar, për besuar që mund ta realizoj këtu nga Lezhë. E kuptoj. Sepse un jam fanse madhe e provincës jashtë Tiranës, sepse ka përqendrim shumë të madh Tirana. Edhe duket sikur jashtë Tiranës nuk ndodh asgjë, ose është vërtet. Kështu që kjo është. Po, faktikisht unë kisha një pyetje për sa i përket industrisë në cilën ti operon, bazuar në portofolin e klientëve që keni që nga rreshmëria kur është të themeluar biznesi. Portofoli juaj ka klient në shumë biznes apo janë konsumator direkt që thjesht bëjnë një mobilim ose redim? Janë të gjitha formave. Domethënë, duke qenë se është tash industria është prodhim me porosi, ti mund të prodhosh nga një mobilje e vogël për një konsumator familjar deri në një po diun hotel super luksoz, sepse teknologjia ekziston dhe është e mundur. Kështu që gjithë, do na kemi bërë mobilime këto 30 vite nga gjithë sektorët, mendoj një thuaj ne kemi bërë. Po, e kuptoj. Gjithsesi me idenë e portalit që mua më duket shumë interesante se sidomos tani portali një... normalisht është synon konsumatorin final familjar, është diçka, nuk do të them diçka IKEA sepse nuk është. Nuk është koncepti biznesit IKEA-s, por është diçka që e lejon klientin të hyjë, të besojë se ne si krijues të produktit e kemi marrë me të vërtetë kohën e nevojshme për të realizuar cilësi, sepse unë shikoj tek klienti një nevojë për të ndërhyrë në produkt deri në detaje teknike, të cilat realisht nuk i kuptojnë, ëh. Dhe kjo pengon dhe sipas me kjo ka penguar zhvillimin e industrisë mobiljeve këtu ose janë thashë edhe një herë të importuara, nëse është diçka ndryshe. Nuk, ose shumë rrallë herë tjetë diçka e krijuar nga fillimi këtu. Dhe për mua kjo është sfida. Dua që Roslyn Home tjetë
diçka e cila buron nga këtu ndërtohet si pas nevojave të klientit, me teknologjinë që ne kemi në dispozicion, me burimet, si materiale njerëzore, ekonomike që ne kemi në dispozicion, edhe për të matur vetën, edhe për të kuptuar se ne si ekonomiku jemi, ose unë nuk besoj shumë në një shtet i cili vetëm blen nga jashtë dhe shet brenda. Që për mua është shumë e rëndësishme që vendit gjenerojë dhe prandaj them që unë jam gjithmonë i parimit të konkurrencës, kështu që sa më shumë të ketë në të njëjtin industri, është konsumatori ai që do fitojë në fund fale sepse konkurenca pastaj i bën vetë. Po, pastaj im thoshte gjithmonë kur i hapen një mobileri afër të shumë mirë se konsumatori kështu do vendos se kush është më të vërtetë më i mirë, që nuk e kisht asnjëherë frikë. Është e vërtetë. Unë përpara se të ndodha këtë podcast të sotmin, Short and Sharp, do doja të pyesja ju nëse aty që na ndjekën do doni ti ta sigurojni supermarketin apo më mirë në një punë comfortable, të sigurt, me rrogën në fund të muajit 8 me 5 dhe larg streseve të që të lënë zgjuar natën për supermarketin pastaj. Idean? Po në fakt, për një orë për bëja këtë bisedë në shok, unë jam shumë pro supermarketës, por jam pa kundër konkurencës dhe me të një supermarja, sepse ka e shumë gjyre që mund të bësh, pse do shkosh të bësh diçka që vërë bënd tjetëri, kështu që unë do thëja po, por sa më ljarë konkurencës, në qofë se dikush po bënd diçka të njashme dhe po e bënd blu, ti bëje ku që i shi dhe komplet diçka ndryshe, edhe po të kapësh një treg të vogli dhe pastaj të zgjerosh, por gjithmonë kjo është më thëmë ideja ime. Ka një treg të vogli, bëje sa më monopoli të mundesh në konza, që pastaj mund të bësh diçka tjetër. Nga për te oqeanit ku ti tashmë je dhe duke studiuar, vjen një teori që monopolet nuk janë të këqija, se fundja qëllimi i një biznesi është maksimizimi i fitimit dhe jo ai dobis që është i konsumatorit. Po unë, përpara se të kaloj të ardita, do doja të pyesja Dean, ka pasur ndonjë nga ato herë që ti ke thënë do hesh dorë nga akademi.al apo çdo iniciativë private që janë duke ndërmarr sepse është shumë stres ose challenge ka shkuar në nivele shumë të larta që është bërë vështirë për të përballuar? Jo, në fakt e vetëm e gjithë që kam thënë ka qenë disa herë të një asa mirë kam bërë që jam mund akoma 100% përnari kësaj se mund këtë pasë rrasë që kam thënë atë ta shes ose ta të fusë partner ose për më ndoj që ja. Dhe që të ka bërë të mos e shesës ose të fusë partner? Si është në Shqipëri nuk, për shumë këtu është shumë e strukturuar investime në start-upe. Për shumë në qëtë se unë do flisa me një investitor sot, a i maksimum që do merte nga mua është 10% në këtë fazë, sepse a i e shikon që shikon kë e din ka qa vë bënka, ta lëm të rritë sa më shumë, kurse në Shqipëri për shumë një investitor të kërkon për shumë 50%. Po unë normalisht që ose do japë 50% një investitor, unë do zhjojnë një gjesë të i bëjtje ka ti, si tush. Është tjesht janë të parime kyç që nuk i kuptojnë në Shqipëri për investimin në për startupë. Edhe gjithmonë nuk i kam gjetë gjuhën, ose ka pas rase që hajde ti se e dion që do bëjnë. Unë jam kryu si kësa gjithë e din këti që do bëjnë. Është shumë e vërtetë dhe për të ardhur kish dhe kur nisë Fortin and the Fortin këtë kishëm si le të themi si qëllim që le të mbledhim supermarketin e pas të 2000-shit me mindsetin komplet ndryshe dhe ato të 90-s, se ato të 90-s kanë vende të tjera ku takohen, ndërkohë që supermarketet e pas 2000-shit kanë ndaj një lloj mindseti ndryshe, po para se të kryej prapë ardita, dhe janë ke menduar ta kthesh ti tregut shqiptar të njëjtin gjë që ka dhënë tregu shqiptar se oportunitet? A ke menduar të akthesh tregut shqiptar të njëjtin oportunitet që dha ty akademi.al, investitorët apo edhe mbështetja që ti more në formën e një venture capital apo business angel? Unë të ardhmen. Po. Inshallah do jem në ato pozita që mund të bëj venture capital të tjerët, po pse jo, normalisht ajo është qëllimi. Ta vendosim Shqipërinë në hartën e startup-eve. Okej. E kuptoj. Arditi do e sigurohet si përmarës dhe të rinjë ose ata që synojnë si përmarjen si oportunitet, apo më mirë që ndroni larkë, se shumë e vështira. Shiko, si përmarje është fjallë shumë interesante, se thot merë për sipër. Edhe më mendoj se në qërë dolloj pozicioni punët jesh, ti jenë gjendjet marrësh për sipër diçka ta bësh ndryshe. E them shpesh edhe një personi që punon në një institucion publik, shiko, aty janë 10 gocë, asnjëra nuk qesh, ti mund marrësh për sipër që qytetarët i qeshër. Ja, nga këtu fillon ndryshimi. Ose e shikoj dhe vetë nga eksperienca ime, kur kam ardhur këtu, kisha shumë planet të mëdha, ne nuk vuajmë për punën tonë, gjithë duam të hapi punën tonë, dhe
Gjithë planet e mëdha pas një dy vitesh më kthyn kështu shiko. Qëllimi i parë është në zyrën time, nëse një person do hyj brenda do thotë si jeni? Kam nevojë për këtë shërbim dhe pasi ta marr faleminderit më pafshi. Do të them dhe më zhdash një 7 vite për ta arritë këtë. Dhe shumë e vështirë që po duhet njerëzit marrin gjona përsipër, duhet të jenë sipërmarrës, dhe nuk është thënë që ti mund të jesh sipërmarrës vetëm në formën e biznesit të ku diun, shkosh të hapësh një nip për të bërë sipërmarrës. Nuk është këtu domethënë. Unë nuk e kam niptin e Rozlin Home, ka i mat, ama është një sipërmarrje brenda një biznesi tashmë të stabilizuar të vjetër dhe mbas është formë edhe më të vështirë se po të kisha vajtur, po ta kisha hapur një nipt më vete dhe nuk do kisha kështu nevojë për negociata. Prandaj them që mirë është të jesh ambicioz, të jesh njëri që shtyn fort për çka ke dëshirë të arrish, por nuk është sa që ti të zbon një biznes, ta bësh dhe nga vendi ku je, do të thënë nisë nga vendi ku je, nuk është thën shembësh çka po bën, shkosh të nisësh në rrugtim si për marsi. Ne e kemi trashëgimin nga të shkuarën që ta rrezojmë të shkuarën dhe të ndërtojmë një gjë komplet nga, kështu që është traditë e vështirë që të çurnjosit nga ne, po ti ardhit ke menduar në një herë të kesh dorë nga kjo dhe ti futesh një rrugë të sigurt, safe, qoftë kjo në privat apo në publik? Shiko, kur jam kthyer nga Italia, fillimisht kam punuar dhe në privat për rreth një vit dhe në shtet për një vit. Dhe e mbaj mend kur u largova nga shteti që financiere më thoshte po shikon mbaroje muajin. Se ke 3 ditë dhe unë ta jo hiç. Sepse aty mërzitesha. Nuk ndodhte asgjë, dhe një person thoshte shikoj se do mësosh të rish kot. Okej. Dhe nga këtu kuptohet që kush është për të hequr dorë, ka shumë të rinj cilët heqin dorë dhe mësohen të rinj kot. Dhe nga kush nuk do që dora si erë dhe pastaj shikojnë zhvillimet. Nëse un krahas Rozlin Home kam dhe aktivitetin tim privat tjetër, nuk është i temës sot. Që nuk do hiqja dora si erë dom. Ja, pra ka dhe një moment të caktuar që kuptojnë që nuk jo gjithmonë ke lindur me atë idenë që unë duhet bëjmë si përmarrë, se kupton në një gjatë rrugës duke kuptuar që ka gjëra të tjera që ti s'do t'i bësh. Si çështë rasti punuar diku tjetër, kështu që unë do doja të falenderoj Adean. Falenderoj edhe Arditën që ishin pjesë e podcastit të sotëm. Faleminderit dhe ju që na ndoqët, ndërkohë që podcastin e ardhshëm ne do regjistrojmë dhe do e transmetojmë të mërkurën e ardhshme në orën 20:10. Faleminderit. Natën e mirë. O sa lehtë me qenë prind. Shkollimi i fëmijëve kur nuk ka qenë më i lehtë. Unë mund t'i kem të gjitha informatat rreth fëmijës tim në vetëm 1 minutë. Për me sistemit Power School, unë si prindi American School of Kosova, mund të kem qasje në notat, në detyrat e shtëpis, sjelljen, aktivitetet dhe gjithë shka që ka të bëj me shkollimin e fëmijës tim, prej kudo në botë vetëm me qasje në internet. Unë komunikoj drejt për drejt me secilin nga mësimdhënësit vetëm me një klik. Informatave mund t'ju qasën për mes çdo telefonit të menqur mobil, për mes iPadit ose kompjuterit. Ejani edhe ju dhe shihni përse American School of Kosova është shkolla më e mirë për fëmijët tanë. Tani është shumë lehtë të shkollojmë fëmijët dhe të jemi të informuar në çdo çast. American School of Kosova, duke arsimuar liderët e së nesërmes për një të ardhme më të mirë.